Për plasja në distancë me skreut Spa Katin Dumani dhe kryetarit partis Liris Ilir Meta është të pasuar nga reagimet të tjera, shilli lart i prokurorisë, i doli në mbrojtje drejtuesit të prokurorisë të posaçme, duke dënuar çdo presion apo intimidim ndaj punës së prokurorëve. Ambasada amerikane mbështeti këtë qëndrim të KLP-s, ndërsa Sali Berisha e kritikoi duke deklaruar se këshilli duhet të jetë mbi kyrës. Pas faknajsive të forta të shprehura gjatë këtyre ditëve nga kryetari Ilir Meta për funksionimin e partisë Liris, ka ardhur edhe dorëheqja e parë. Endrit Brejmllari nuk do të jetë më nën kryetari kësaj force politike. Asambleja e Këshillit të Evropës miratoi draft propozimin që Kosova të jetë antare e këtij organizmi. Tani pritet vetëm votimi i fundit në maj nga Komiteti i Ministrave. Serbia u përgjigj me një hakmarrje duke bllokuar mbi 300 qytetarë të Kosovës në disa autobusë të drejtuar për në Kroaci. Stuhit e shiut dhe erës godasin Emiratet e Bashkuara Arabe duke shkaktuar përmbytje katastrofike. 19 persona rezultojnë të vdekur në Oman, ndërsa Dubai, i ndërtuar mbi shkretë të tjerë, ka përjetuar stuhin më të frikshme të dekadës fundit. Nëse Izraeli sulmon Teheranin, ky fundi do të përdorë një armë të cilën nuk e ka përdorur deri më tani. Ky është përcënimi serioz që bën Irani kundër përpjekjeve të Izraelit për ndonjë kundërpërgjigje hakmarrëse si pasojë sulmeve me dronë të së shtunës. Do të jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Progni. Kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta shfrytëzoi një konferencë për mediat për të sulmuar kreun e SPA Altin Dumanin. Meta e akuzoi në mënyrë direkte se është takuar me agentin e FBI-s Charles McGonigal, por kreu i SPAK i mohoi akuzat kategorikisht. Sipas Dumanit, deklaratat kundër tij janë të pabaza. Un jam Ilir Meta, o super budallën e super tarallak. Kudo ku jeni, në politikë edhe në SPAK. Me njësër epitetesh dhe akuzash, konferenca e kësaj të marte e kreu të Partisë Liris, Ilir Meta, u fokusua të kreu i SPAK, Altin Dumani. Meta e akuzoi në mënyrë direkte, duke ju referuar si kushuriri Nureddin Dumanit, një ish pjestari krimit organizuar, sot bashkëpunëtori drejtësis. Kreu i Partisë Liris shkoj më tej, kur akuzoi se drejtuesi i SPAK ka takuar ish agendin e FBI, Charles McGonigal, dhe se pëpunon për vrasjen e demokracisë në vend. Se qa prisnit ju të thotë kushuriri Nureddinit që ka taku me Gonigalin, këtë prisni ju. Afërmendsh që askush nuk e pretë. Afërmendsh që nuk presim në sinqeritet dhe integritet nga një papërgjeshëm, nga një delinkuen. Nureddini vërtet ka bërë vrasje që i ka pranuar vetë, por ky karajfil kujton se mund të bëhet një vrasës i suksesshëm i pluralizmit politik në vend. Akuzave të Metës, Dumani u përgjigj me anë deklarate për mediat, ku mohon të jetë takuar me McGonigal. Unë nuk e kam takuar kurrë me McGonigal. Gjithçka që është thënë në media është në vazhdim e akuzave të vazhdueshme të pabaza që bëhen për institucionin që unë drejtoj. Nuk ka pasur asnjë arsye për të takuar me McGonigal, as nuk e kam njohur kurrë dhe emrin ja kam dëgjuar pas publikimeve në media shqiptare. Pavarësisht toneve të larta kundër Dumanit, Meta deklaratet e ti nuk i konsideron as kërcënime dhe as sulme. Unë nuk jam nga ta që kërcënojnë aq më tepër drejtësin. Pas këtyre akuzave të pikërisht zotit Meta kundrejt kreu të SPA Altin Dumani ka pasur edhe reagimet shumëta. Lidhje të drejtë për drejtë kam kolegun Anesi Beramemaj për të na treguar më shumë rreth këtyre reagimeve. Të përshëndes Anesi, fillimisht ka qenë këshilli i lartë i prokurorisë që i ka dalë në mbrojtje Dumanit apo jo, çfarë ka thënë? Këshilli i lartë i prokurorisë ashtu siç edhe në herë të tjera kur sulmon organet e drejtësisë dhe organet që janë nënvarësi të këtij këshilli ka mbrojtur SPAK-un ditën e djeshme dhe Altin Dumanin duke thënë se puna e tyre duhet të vazhdojë dhe nuk mund të intimidohen nga sulme të ndryshme politike. Sipas këshillit të lartë të prokurorisë, në deklaratën e shpërndarë për mediat, sulmet që ka bërë zoti Meta apo pa e përmendur me emër zotin Meta janë të pabaza dhe nuk qëndrojnë. Po ashtu këshilli i lartë të prokurorisë në reagimin e tij zyrtar thotë se të gjithë personat apo çdo subjekt tjetër që ka ankesa ndaj institucionit të drejtësisë duhet të drejtohet tek organet në mënyrë zyrtare dhe aty të ndjekë
të gjitha hapat ligjor dhe sipas të gjitha ligjeve dhe rregullave në vend dhe jo të sulmoj politikisht dhe me akuza të pavërtetuara drejtsinë e re, siç është edhe prokuroria posaçme, e cila sipas Këshillit të Lartë Prokurorisë po bën një punë të mirë dhe nuk mund të anatemohet në këtë formë dhe në këtë mënyrë. E kuptoj, ndërsa kemi dëgjuar shpesh herë që SPAK është sulmuar në një farë mënyre, nëse mund ta themi kështu, me akuza të vazhdueshme edhe nga zoti Berisha, po kësaj herë zoti Berisha reagoi pikërisht për reagimin që bëri Këshilli I Lartë I Prokurorisë. Zoti Berisha fakt e shikon ndryshe situatën dhe thotë se prokuroria e posaçme, por edhe Këshilli I Lartë I Prokurorisë janë të dyja në një po bashkunojnë me njëra tjetrën dhe janë një band kriminal siç e quajnë zoti Berisha që po qeverisin drejtsinë. Sipas zotit Berisha, KLP-ja nuk duhet mbrojë Dumanin, por të shikojë nëse Dumani duhet që të vazhdojë të jetë në krye të SPAK, pasi sipas Berishës zoti Dumani është I korruptuar dhe zoti Berisha ditën e djeshme në fjalën e tij para mbështetësve në protestën zhvillon çdo ditë që qytetarët mblidhen poshtë balkonit të tij, deklaroi se zoti Dumani ka tre banesa dhe të cilat sipas zotit Berisha nuk janë të justifikuara. Ndaj dhe I bëri thirrje prokurorisë, Këshillit të Lartë të Prokurorisë ndjes që të hetojë Dumani dhe jo ta mbështesë atë, pasi sipas tij zoti Dumani nuk ka bërë punën e tij dhe përmendet disa dosje, siç janë ka qenë dosja 84 dhe 389 për krime zgjedhore të zgjedhjeve të 2021-shit, por të ndjekim një pjesë nga deklarata e djeshme e zotit Berisha. Lind pyetja për ju, për çdo qytetar, po dhe për ata të KLP-s, që na rrahun gjoksin për damanët dhe zamanët. Zotri, na thoni pak ju, që mbi këqyrni Dumanin dhe betoi për kokën e tij. Si doli ai me tre apartamente në rrugë shteti, apo jeni dhe ju vetë si aju dhe I dilni Zotë? O kënë parë, detyra ju është të kontroloni, po jotin të dilni Zotë hajdutve, armiqve të ligjit, bandave të organizuara kriminale në organet e drejtësisë. Tu pësur ju, avoketër të krimit, a nuk është Dumani që flenë, mbi dosjen 134, 139, në thori pak, a nuk janë ato dosjet krimit madhore elektoral, o qesharak. E kemi dëgjuar kështu edhe deklaratën e zotit Berisha, ndërsa duat në ndalem pak edhe tek reagimi ambasadës amerikane në Tiran, lidur me këto akuza që po I bëhen drejtësisë së re, Aneste, çfarë ka thënë pikërisht në një deklaratë përmes medjave sociale? Ambasada e SBA, siç ndodhet edhe zakonisht dhe është në mbështetje të drejtësisë së re, në një reagim në mediat sociale, ambasada përshëndet reagimin e Këshillit të Lartë Prokurorisë dhe thotë se ata janë në krah të drejtësisë së re, pasi shumica e qytetarëve janë pro drejtësisë së re. Sipas ambasadës amerikane, sulmet ndaj drejtësisë së re duhet të ndalen, pasi puna e drejtësisë së re është duke vijuar në mënyrë të drejtë dhe nuk mund të ketë akuza të pa baza që po ndodhin sipas ambasadës amerikane por edhe KLP-s ndaj drejtësisë së re dhe bën thirrje që çdo sulm politik të ndalet ndaj organeve të reja të drejtësisë janë SPAK-u por edhe KLP dhe KLG. Falenderoj Anesti për gjitha detajet që përcollet lidhur me këtë reagime. Ndërsa sot prezentohet edhe raporti vjetor I prokurorisë përgjithshme në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, do të ndjekim pak nga raportimi I kryeprokurorit Olsian Çela. Stafit, ato të vazhdojnë normalisht funksionimin e tyre. Në funksion të ruajtjes së nivelit të efektivitetit në veprimtarinë administrative e funksionale të prokurorive, garantimin e pashmërisë, shpërndarjen e ekuilibruar të volumit punës, në zbatimin edhe të hartës së re gjyqësore, me urdhrat nr. 1089 të vitit 2023, janë caktuar strukturat organike të prokurorive pranë gjykatave të shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm,
apelit vetë prokurisë përgjithshme. Në vitin 2023, numri faktik i prokurorëve në prokurinë e jurisdikcionit të përgjithshëm ka qenë 198, përfshirë këtu dhe emërimet në korrik të 26 magistratëve të rinj. Ky tregus evidenton strukturën faktike me 62% të prokurorëve, ku ndrejt numrit organik prej 321 prokurorësh në total, dhe mungesën e 38% të numrit të prokurorëve. Në këtë vështrim, gjendja e numrit faktik të prokurorëve, sipas niveleve të prokurorive, ka qenë 177 prokurorë në prokurorit pranë gjykatave të shkallës parë, ose 101 prokuror më pak krahasuar me numrin organik, 10 prokurorë në prokurorin pranë gjykatës së apelit të jurisdikcionit të përgjithshëm, i përbën 38% strukturës organike që ishte deri në fund vitit 2023, me gjithë ndryshim që ka pësuar tashmë më vonë, që i bie diku në 50%, dhe 11 prokurorë në prokurorin e përgjithshme. Ndërkohë, prokuroria e përgjithshme e ka konsideruar thelbësore për rritjen e eficiencës së punës, ngritjen dhe funksionimin e sistemit të menaxhimit të çështjesë. Për këtë qëllim, me urdhën e prokurorit të përgjithshëm, numër 4, datë 9 i parë të vitit 2023, u ngrit grupi punës për përgatitjen e dokumentacionit përkatës për krijimin e sistemit të ri të menaxhimit të çështjeve. Në mbështetje të prokurorive me jurisdiksion të përgjithshëm, Bashkimi Evropian është angazhuar për të mbështetur financiarisht ngritjen e sistemit të menaxhimit të çështjeve dhe për këtë arsye fondi i akorduar me buxhetin e vitit 2023 nga Kuvendi nuk u përdor. Për sa më sipër, po me urdhër të prokurorit të përgjithshëm, numër 4, datë 4 janar 2024, është ngritur edhe grupi i ekspertëve mbështetës për sistemin e qendrëzuar të çështjeve për të siguruar mbështetje dhe koordinim sa më efektiv të prokurorisë për realizimin e këtij projekti. Ndërkohë është bashkërënduar puna me Qendrën e Teknologjisë Informacionit për sistemin e drejtësisë dhe është hartuar korniza ndërveprimit të sistemeve të reja të sistemit të drejtësisë, ku përfshihet edhe sistemi KAMS, e cila përfshin ndër të tjera ndërlidhjen e sistemeve elektronike të tyre ndërmjet njëri tjetrit, por edhe me bazat e të dhënave shtetërore me protokolle informatike për një komunikim sa më eficient dhe më të sigurt. Një aspekt i rëndësishëm i veprimtarisë së prokurorisë përgjithshme në funksion të rritjes së transparencës dhe të besimit publikut ka qenë pasqyrimi i gjerë dhe cilësor në media i punës së prokurorive në të gjitha nivelet. Në këtë kuadër është shtuar ndjeshëm intensiteti dhe sasia e informacionit që ishte komunikuar medias përmes një angazhimi më të madh të prokurorive të shkallës së parë në përcjelljen e informacionit dhe publikimin e tij. Prokuroria e përgjithshme përmes një qasje proaktive dhe dinamike ka nxitur, mbështetur dhe koordinuar prokurorit dhe prokurorët e medjave për të forcuar ndërveprimin e tyre me median dhe publikun, çka besojmë se ka arritur dukshëm vizibilitetin e punës së kryer përgjatë vitit që kaloi. Vëmendja në veçantë është kushtuar pasqyrimit të punës edhe në faqen zyrtare të institucionit, si dhe në profilin zyrtar të tij në rrjetin X, ku përveç njoftimeve zyrtare mbi hetimet, gjykimet apo veprimtari të ndryshme institucionale, vazhdimisht janë publikuar të dhëna specifike të nxjerra nga raportet vjetore mbi gjendjen e kriminalitetit me qëllim përmirësimin e cilësisë së informacionit të transmetuar, nisur nga një këndvështrim më analitik dhe përgjithësues i fenomeneve kriminale. Raporti mbi gjendjen e kriminalitetit, ku përfshihet edhe raporti mbi ngarkesën e punës së prokurorive në vitin 2023, që janë vënë dispozicion këtij Këshilli, paraqesin të dhëna të holësishme për treguesit e punës dhe ecurin e veprimtarisë për gjithë prokurorinë. Në këtë raportim vlerësoj të ndalemi në disa tregus të performancës së prokurorive, problematikat dhe disa çështje të cilat kërkojnë vëmendjen tuaj. Gjatë vitit 2023, në organin e prokurorisë janë tretuar 55.253 materiale kallëzuese, që përbën një ulje prej 9.4% në krahasim me vitin 2022. Janë ndjekur gjithsej 25.715 procedime penale, që përbën një ulje prej 5.2% në krahasim me vitin e kaluar e paraardhës, nga cilat 24.095 janë procedime penale të regjistruara, me një ulje prej 6.2% në krahasim me vitin 2022. Dhe 201 procedime penale të rifilluara që janë në krahasimisht me vitin 2022 rreth 7% më pak. Janë mbartur 21.011 procedime penale me një ulje prej 3.9% krahasuar me procedimet e mbartura të vitit 2022. Ndërkohë është vendosur mosfillimi për 9.946 referime dhe kallëzime penale, tregues ky me ulje prej 22.2% krahasuar me vitin më parë.
Gjatë vitit 2023 janë përfunduar 23.419 çështje, tregus në ulje 9.41% në krahasim me 2022-shin, prej të cilave 41.21% janë dërguar për gjykim, 25.76% janë pushuar, 30.04% janë pezulluar dhe 2.99% janë transferuar në prokurorit kompetente. Janë dërguar në gjykat 9.652 çështje me akuzë nga 11.401 të pandehurve. Krahasimisht me vitin 2022 rezulton një ulje prej 12.13% e numrit të çështjeve të dërguara në gjykat dhe rreth 12% e numrit të pandehurve të dërguar në gjykat. Raporti ndërmjet çështjeve të dërguara në gjykat dhe çështjeve të pushuara është 61.54% me 38.46%. Në lidhje me vendimet e gjykatës, nga të dhënat statistikore, rezulton se në vitin 2023 janë dënuar 7.254 pandehur, me një ulje prej 31.22% të numrit të pandehurve të dënuar dhe për 199 pandehur është dhënë vendimi për deklarimin e pafajshëm që përbën 2.67% të totalit. Si që paraqitet më lart, evidentohet se në tërësi ka një tendencë në ulje të numrit të procedimeve të regjistruara, çka reflektohen pastaj dhe një ulje të tërë treguzve të cilët u parashtruan më parë. Vlerësojmë se në këtë ulje ka patur ndikim edhe memorandumi i bashkëpunimit me policinë e shtetit dhe udhëzimi mbi zbatimin e 959 të kodit të procedurës penale dhe trajtimin e referimeve të tjera që dukshëm nuk përmbajnë elemente të ndonjëveprave penale. Ne kemi dëgjuar zotin Çela për pak çaste, ndërsa do t'i rikthehemi pas pak në një moment të dytë, por tani të shohim edhe zhvillimet e tjera që janë të rëndësishme të ditës. Gjykata e posaçme zbardhi arsyetimin e vendimit ndaj Alfred Belerit, kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, të dënuar me 2 vjet burg për korrupsion në zgjedhje. Gjykata e cilëson të pa baza pretendimet e mbrojtjes së Belerit, duke nënvizuar se provat e SPAK janë të sinkronizuara me njëra tjetrën. Gjykata e posaçme ka zbardhur vendimin e arsyetuar, mes të cilit mbylli për 2 vjet pas hekurave Alfred Belerin si fajtor për korrupsion në zgjedhje. Në vendimin prej 90 faqesh të siguruar nga A2CNN, treshja gjykuese arsyeton se Alfred Beleri dhe i bashkëpandehuri i tij Pandeli Kokaveshi e kanë konsumuar veprën penale mes veprimeve të kundërlishme në dy forma, me anë të ofrimit dhe dhënjes së të hollave për zgjedhësin ose për persona të tjerë të lidhur me të, me qëllim që ai të votojë në një mënyrë të caktuar. Sipas gjykatës, rezultonte e provuar te çdo dyshimi të arsyeshëm se Dionisis Alfred Beleri i ka ofruar Arsen Ramës shumat monetare prej 50 euro për çdo person që do t'i gjente si votues të tij për kryebashkiak të Himarës dhe për këtë shërbim një shpërblim prej 300 eurosh. Mes provave të vlerësuara është ky përgjim ambiental ku Alfred Beleri thotë të infiltruarit do të jap nga 50 euro orea dhe pasi merr një pon nga bashkëbiseduesi shton, po pa në kuti ke edhe ti 300 euro. Referuar vendimit të gjykatës, shumën monetare prej 20.000 lekësh për 8 vota, Beleri e ka dhënë Arsen Ramës për mes të pandehurit Pandeli Kukaveshi, i shpalur fajtor nga njëti vendim dhe lën për 3 vjet në shërbim prove. Në vendimin e arsyetuar, gjykata rëzon të gjitha pretendimet e ngritura nga mbrojtja e Belerit për shkelje të procedurës nga SPAK. Gjykata çmon se marrja e provave dhe fiksimi i tyre në aktet procedurale është kryer në respektim të plot të ligjit. Provat e paraqitura nga organi akuzës nuk janë të dyshimta, të pa konfirmuara dhe kontradiktore, por ato janë të lidhura në sinkron me njëra tjetrën, thuhej në vendim. Gjyqtarët e posaçëm i vlerësonin të pa baza pretendimet e ngritura nga avokatët për përgjimet, apo edhe faktin se Arsen Rama nuk ndodhej në Himar ditën kur është përgjuar me Alfred Belerin dhe marrë shumën e parave nga Pandeli Kokaveshi. Kandidatura e diplomatit David Kostelanchik si ambasador i Shteteve të Bashkuara në Tiranë ka marrë dritën jeshile nga Komisioni për Marrëdhëniet me Jashtë i Senatit Amerikan. Ai u propozua për këtë detyrë nga presidenti Joe Biden në fillim të vitit, por emërimi i tij u rikthye sërish në shtëpinë e bardhë për shkak të mbarimit hafateve të votimit. Pas miratimit nga Komisioni, Kostelanchik pritet të rikonfirmohet nga Komiteti për të paraqitur për votim më pas nga Senati. Motena aty sot do të ndiqni Asambleja e Këshillit të Evropës miratoi draft propozimin që Kosova të jetë antare e këtij organizmi. Tani pritet vetëm votimi i fundit në maj nga Komiteti i Ministrave. Serbia bllokon mbi 300 qytetarë të Kosovës në disa autobus drejtuar për në Kroaci.
stuhit e shiu dhe erës godasin Emiratet e Bashkuara Arabe të kjo shkaktuar për mbytje katastrofike, 19 persona rezultojnë të vdekur në Oman, ndërsa Dubai ndërtuar mbi shkret të tjirë ka përjetuar stuhin më të frikshme të dekadës e fundit. Ishojmë lajmet më të detajuara. Kosova ka arritur një moment rëndësishëm historik për aderimin në Këshillin e Evropës. Shumica e deputetëve të Asamblesë Parlamentare të Këshillit e Evropës mbështeti raportin e deputetes greke Dora Bakojanis, provotua 131 deputet, kundër ishin 29, kurse 11 abstenuan, së kaq as një nga amendamentet e propozuara nga Serbia nuk u miratua. Kosova ka hedhur një hap të rëndësishëm historik për aderimin e institucionit më të rëndësishëm të Europës, Këshilli i Europës. Kosova arriti të marrë një mbështetje maksimale nga deputetët e Asamblesë Parlamentare. Pro Kosovës votuan 171 deputet, kundër votuan 29 dhe 11 të tjerë abstenuan. Asnjë nga amendamentet e propozuara nga Serbia kundër hyrjes së Kosovës në Kije nuk u miratuan dhe si të tilla u hodhën poshtë. Po kështu u hodhën poshtë edhe amendamentet e Italisë dhe të Hungarisë. Deputeti e cila hartoi raportin për aderimin e Kosovës, Dora Bakojanis, tha se asnjë gur nuk ka mbetur pa u lëkundur në përgatitjen e raportit dhe se është konfirmuar se pavarësisht disa mangësive, Kosova është demokraci funksionale. Kosova duhet të jetë antare e Këshillit të Evropës. Raporti nuk prek çështjen e njohjes apo të mos njohjes së Kosovës. Ajo duhet të mbetet kompetencë shteteve. Themelimi i komunave me shumicë serbe në veri është kompetencë brendshme e Kosovës. Pavarësisht disa mangësive, Kosova është demokraci funksionale. Gjithashtu, Kosova ka zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për pronësinë e kishës serbe në Deçan. Për raportin ka pasur edhe komente negative, por më lejoni të them se ato komente vinë nga shtetet të cilat e refuzojnë idenë e shtetit të Kosovës. Përfaqësues fshinj të Kosovës, Malizi dhe Bosnjë-Hercegovina janë shprehur kundër antarësimit të saj në Kije. Ata e cilësojnë shkelje të parimit të së drejtës ndërkombëtare votën pozitive për Kosovën. Serbia si shteti që nuk ka pushuar së lobuar i kundër Kosovës kishte propozuar disa ndryshime në tekstin për rekomandimin. Përmes tyre kërkoi që Kosova të mos pranohet në Këshillin e Evropës derisa Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara të mos vendosë për statusin e Kosovës. Deputetja serbe në Kije foli me një gjuhë të ashpër dhe paralajmëroi për separatizëm në rajonin e Ballkanit. Nuk keni dhënë asnjë shpjegim logjik. Më lejoni t'ju kujtoj se çfarë nuk është logjike. Raportuesit thyen rregullat gjatë përgatitjes së raportit. Vendosja e asociacionit është thelbësore. Serbët që jetojnë atje dhe vuajnë në regjimin e Kurtit nuk janë llogaritur fare. Ministrat e Kurtit janë këtu. Është më e rëndësishme për ju kalimi i raportit për LGBT. Ky është shkatërrim, jo drejtësi dhe vlerë për vlerat e Europës, për të cilat njerëzit kanë ndëruar. Nëse fusni Kosovën, po përjashtoni Serbinë. Arben Gashi, deputet kosovar nga Lidhja Demokratike e Kosovës, kërkoi nga parlamentarët vot pozitive për Kosovën për të qenë në anën e duhur të historisë. Për shumë gjatë njerëzit tan kanë vuajtur dhimbjen e padrejtësit, por sot qëndrojnë para jush si të barabartë, të gatshëm për të marrë vendin tonë në komunitetin e shteteve. Takimi i radhës i Këshillit të Ministrave do të zhvillohet në mesin e muajit maj. Deri në momentin e fundit do të jetë paqartë se si do të shkojnë votat dhe në cilën formë do të miratohet teksti. Por si pas Radio Europa e Lirë, ka zëra në qarqet diplomatike që thonë se antarësimi Kosovës mund të mos vendoset fare në agendën e takimit të ministrave në maj. Kjo lidhet dhe me aktivitetin e vendeve të Kuindit, Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Britania e Madhe, Franca dhe Italia, të cilat zakonisht mbështesin Kosovën, por tani duan të shohin nga Kosova lëvizje drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Miratimi i mbështetjes për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës nga Asambleja Parlamentare është përshëndetur nga udhëheqësit politik në Prishtinë e Tiranë. Moment historik në rrugtimin e saj europiane cilësoi votimin e raportit të hartuar nga relatorja greke Dora Bakojanis, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani e cilësoi kështu: nga antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës fiton demokracia, sundimi i ligjit dhe të drejtat e njeriut, shkroi kryeministri Kurti. Vendimi i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës u përshëndet edhe nga presidenti Bajram Begaj. Kryeministri Edi Rama ju bashkua urimeve të liderve të vendit pasi Asambleja e Këshillit të Evropës votoi për antarësimit të Kosovës në Kije. Rama e cilësoi si historik votimin, teksa shton se tashmë hapi fundit për Kosovën do të jetë në maj në Komitetin e Ministrave.
Serbia ka nisur fazën e hakmarrjes ndaj Kosovës pas votës pronë asamblen parlamentare për antarësimin në Këshillin e Evropës. Sekretari i Zyrës Ndërlidhëse të Prishtinës në Beograd Fatmir Haxholli bëri të ditur që nga mesnata Serbia po mban të bllokuar mbi 300 qytetarë të Kosovës në kufirin me Kroacinë. Ai thotë se kjo është një hakmarrje dhe nervozizëm absurd pas asaj vote pronë në Strasburg. Haxholli shpjegon se i vetmi shpjegim për këtë vendim është se është urdhëruar nga Beogradi. Vetëm regjimet më autoritare i bllokojnë udhëtarët e një vendi tjetër me shpjegimin ky është një urdhër nga Beogradi, njofton sekretari i Zyrës Ndërlidhëse. Zyrtari i qeverisë së Kosovës nënvizon se mbi 300 qytetarë po mbahen pasaportat dhe dokumentacioni i udhëtimit që përbën një shkelje flagrante jo vetëm të marrëveshjeve të Brukselit, por edhe të drejtave të njerëzit. Rreshtet e shumta shiu kanë përmbytur pjesën më të madhe të shteteve të gjirit, të 19 persona rezultojnë të vdekur në Oman, ndërsa Dubai, ndërtuar mbi shkretë të tjerë, ka përjetuar stuhin më të frikshme të dekadës së fundit. Ekspertët flasin për vijimësi të rreshjeve të shiut. Stuhi të forta shiu kanë goditur Dubain dhe shtetet përreth. Ekspertët mendojnë se sasia e shiut të rënë në Dubai është sa sasia e rënë gjatë një viti e gjysmë në total. Një person ka humbur jetën, theksojnë autoritetet e Dubait, ndërsa në Oman raportohen për 19 persona të vdekur. Aeroporti ndërkombëtar i Dubait, një nga më të ngarkuarit në botë, theksoi se përmbytjet e kishin detyruar të kufizonin transportin ajror dhe detar. Sipas tyre, ekuipazhi i avionëve nuk mund të shkonte dot nëpër aeroporte. Rimëkëmbja të marrë pa kohë, than autoritetet e aeroportit të Dubait në platformën sociale X. Video të ndryshme shfaqin pamje nga aeroporti ndërkombëtar i Dubait të avionëve të cilët lëvizin në vështirësi si pasojë përmbytjeve të pistave. Autoritetet dërguan kamion cisternë në rrugë dhe autostrada për të larguar ujin, por disa shtëpi u përmbytën duke i detyruar banorët të largoheshin me gomone. Ashtu si pjesa tjetër e Emirateve të Bashkuara Arabe, Dubai ka një klim të nxehtë të thatë. Si e till, rreshtet janë të ralla dhe në shumë zona ka infrastrukturë të kufizuar si kanale kullimi për të trajtuar ngjarjet ekstreme, por duket se situata në këtë rast ka dalë jashtë parashikimeve. Rreshtet e rëmbyeshme do të bëhen më të shpeshta për shkak të ndryshimeve klimatike të nxitura nga njerëzit, citon CNN. Ndërsa atmosfera vazhdon të ngrohet, ajo është në gjendje të thithë më shumë lagështi dhe më pas të lëshojë atë në formën e rreshjeve më ekstreme deri në përmbytje. Shirat, të cilët fundosën Dubain, janë të lidhura me një sistem më të madh stuhish që përshkon nga dishullin arabik dhe lëviz në përgjirin e Omanit. I njëjti sistem po sjell gjithashtu motë jashtëzakonisht të lagësh në Omanin në afër dhe Iranin juglindor. Rreshjet e shiut pritet të zvoglohen në rajon, por disa rrebeshje mund të vazhdojnë për disa ditë përpara se të rikthehet moti i thatë. Kroatët votojnë sot për zgjedhjet parlamentare. Sondazhet flasin për një luhatje të partisë në pushtet. Konservatorët e Bashkimit Demokrat Kroat të kryeministrit Andrej Plenković. Populariteti i Plenković sipas analistëve është në pikpyetje si pasojë skandaleve të korrupsionit dhe nepotizmit. Bashkimi Demokrat Kroat shpreson të përdorë mbështetjen që ka për pranimin e Kroacisë në Bashkimin Evropian, futjen e euros dhe një bum turistësh që vizitojnë vijën bregdetare të Adriatikut. Koalicioni i udhëhequr nga SDP-ja e presidentit Zoran Milanović parashikohet të dalë dytë në sondazh me 41 vende. Për shqiptarët ka interes kandidatura e deputetës me origjinë shqiptare Ermina Lekaj Përnaska. Ajo rikandidon për komunitetin shqiptar në parlamentin kroat. Përnaska gjatë fushatës elektorale u ka kërkuar votuesve shqiptar të mbështesin edhe në këto zgjedhje duke lejuar të vijoj përpjekjet për të shërbyer si ulëse mes shqiptarëve kudo që ndodhen. Përnaska shpreson të marrë vota nga punonjësit sezonal shqiptar në Kroaci. Me origjinë nga Kosova, Ermina Lekaj Përlaskaj ka mbajtur postin e deputetes në parlamentin kroat që prej vitit 2016. Nëse Izraeli sulmon Teheranin, ky i fundit do të përdorë një armë të cilën nuk e ka përdorur deri më tani. Ky është kërcënimi serioz që bën Irani kundër përpjekjeve të Izraelit për ndonjë kundërpërgjigje hakmarrëse si pasojë e sulmeve me dron të së shtunës. Irani ka kërcënuar Izraelin që të mos ndërmarrë asnjë sulm kundër Teheranit. Në të kundër do të përdorin një armë të cilën nuk e kam përdorur kurrë më parë.
Kështu ka deklaruar zëdhënësi i Komitetit të Sigurisë Kombëtare të Parlamentit të Iranit, Abolfaz Amowei. Irani është duke shqyrtuar të gjithë skenarët e mundshëm që mund të përdorë Izraeli si hakmarrje për sulmet e Iranit me drone shkatërruese. Sionistët do të duhet të sillen në mënyrë racionale. Ne do të ndërmarrim veprime ushtarake kundër Tel Avivit në përgjigje të ndonjë sulmi izraelit. Ne jemi gati të përdorim armë që nuk e kemi përdorur kurrë më parë. Kemi plane për të gjithë skenarët dhe do të veprojmë me guxim. Mesazhi ynë është paqja dhe në të njëjtën kohë, gatishmëria ushtarake e Iranit do të jetë në maksimum. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe presidenti i Iranit Ebrahim Raisi, i cili e siguroi aleatin e tij Vladimir Putin se nuk dëshiron përshkallëzim të situatës në lindjen e mesme, por në rast sulmi, Izraelit do të përgjigjet me ashpërsi dhe me forcë më të madhe se sulmi i parë, citon Reuters. Shtetet e Bashkuara, aleati kryesor i Izraelit në lindjen e mesme, pretendon se përgjigja ushtarake e Izraelit ndaj sulmeve të Iranit do të jetë e kufizuar, citojnë burimet diplomatike për CNN. Izraeli nuk i ka dhënë Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndonjë informacion zyrtar, se cilat mund të jenë planet e tyre dhe kur mund të ndodhin, tha zyrtari administratës amerikane për CNN. Sa ka që Izraeli duket i vendosur në qëllimin e tij për avancimin e planeve për sulm kundër Iranit ose objekteve ushtarake në vendet e rajonit. Zëdhënësi ushtrisë izraelite Daniel Hagari tha se Izraeli është gati për reagim. Plani i hakmarrjes izraelite ka alarmuar ndërkombëtarët që tashmë po përballen me një krizë të dytë e cila nisi me sulmin rus kundër Ukrainës në shkurt të 2022-shit. Ukraina nuk e ka të gjatë përballjen me Rusinë nëse Kongresi Amerikan nuk zhbllokon ndihmën prej 60 miliard dollarësh për Kievin, kështu shprehet presidenti i Ukrainës për mediat amerikane. Sipas Zelenskit, Shobaja ka një qasje me dy standarde, pasi për Izraelin po përgatit paketën e ndihmës financiare. Volodymyr Zelensky kërkon me ngulm që Kongresi Amerikan të zhbllokojë ndihmën prej 60 miliard dollarësh për Ukrainën, në të kundërt Rusia do ta fitojë luftën. Në një intervistë për median amerikane PBS News, lideri i Ukrainës ka paralajmëruar vendet perëndimore se ngërçi që ka prekur dhomën e përfaqësuesve rrezikon të çojë në një përshkallëzim të situatës. Unë ju them sinqerisht se pa këtë mbështetje nuk kemi asnjë shans për të fituar kundër Rusisë. Sot raporti i nipërdhave dhe artilerive është 1-10 në favor të rusëve. A mund të rezistojmë? Jo. Ndryshe po sillen amerikanët me Izraelin. Shteti Hebrej vetëm nuk do të ishte në gjendje të mbrojë nga një sulm kaq i fuqishëm. Zelenski nuk e ka ndalur kritikën ndaj kryetarit republikan të dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson, duke i quajtur të turpshme propozimin e tij për të ndihmuar Izraelin, por jo Ukrainën. Është e çuditshme, të bën të mendosh se kjo është politikë e pastër. Të jemi sinqertë, është turp për botën, dhe është turp për demokracinë dhe të gjithë ata të cilët flasin vetëm për demokraci. Presidenti i Ukrainës është i bindur se Kina mund të ndihmojë në arritjen e një paqeje të drejtë për Kievin, duke marrë pjesë në një konferencë ndërkombëtare të paqes në Zvicër në muajin qershor. Unë jam i bindur se samiti i parë global i paqes në Zvicër mund të fillojë rrugën e vërtetë për arritjen e një paqeje të drejtë për Ukrainën. Roli aktiv i Kinës sigurisht që mund të përshpejtojë përparimin tonë në këtë rrugë. Letonia ka njoftuar dërgimin e një sasie dronësh për Ukrainën si pjesë e koalicionit ndërkombëtar për armatosjen e Kievit. Letonia bën me dije se objektivi përfundimtar i koalicionit është i dorëzojë Ukrainës një total prej 1 milion dronësh. Në Athinë është ndezur flaka olimpike e cila do të udhtojë drejt Parisit në Francë, ku dhe do të nisin më 26 korrik lojrat olimpike. Por një histori interesante vjen nga Greqia, jo e një 65 vjeçari që ka koleksionuar pishtarët e lojrave olimpike që nga viti 1936. 65 vjeçari Stratos Klimou ka 40 vite që mbledh pishtar olimpik, që daton që nga lojrat e Berlinit të vitit 1936. Koleksioni i tij është në ekspozit në Bashkinë Olimpia së Lashtë, ku ndes flaka për lojrat e Parisit 2024. Në punë si civil, i cili punon në Departamentin e Sportit në Ministrinë e Kulturës, ka çuar ekspozitën e tij edhe në Tokyo.
Të preferuarat e ti thot se janë pishtarët për lojrat e Londrës 1928 dhe lojrat e Melbourne-it 1956. A i ka mbledhur nga dyqanet antike apo edhe nga interneti, me zipret që të përfshije edhe Paris 2024 në koleksionin e ti. Ekspozita du të udhëtoj gjithashtu në Paris nga fundi Korriku deri në fund të lojrave më 11 gusht, sa kaq, pishtari për lojrat olimpike në Paris undez në Olimpin e Lashtë në Athinë. Aktoria greke Mary Mina, duke luajtur rolin e kryepriftoreshës, ndezi pishtarin duke përdorur një flak rezerv në vend të një pasqyre parabolike që përdoret zakonisht për shkak të reve. Më pas, kryepriftoresha ndezi pishtarin e vrapuesit të parë të stafetës, kampionit olimpik të kanotazhit të Greqisë, Stefanos Ntouskos. Pas një vrapimi të shkurtër, ai më pas ja dorëzoi flakën fituesës olimpike të Francës në notë dhe drejtueses së stafetës së pishtarit olimpik të Parisit, si përfaqësues e qytetit pritës. Kampionati olimpik ndërkombëtar ka hapur rrugën për sportistët rus dhe bielorus për të konkuruar në lojrat olimpike pavarësisht luftës së vazhdueshme në Ukrainë, por ata do ta bëjnë këtë si atlet neutral, pa flamur dhe himnin kombëtar. Një veprim ky që zëmëroi Moskën. Presidenti francez Emmanuel Macron tha gjithashtu javën e kaluar që Rusisë do t'i kërkohet që të respektojë një armë pushim në Ukrainë gjatë Olimpiadës së Parisit. Ne ju rikthehemi tani raportit vjetor të prokurorisë përgjithshme në Këshillin e Lartë të Prokurorisë ku vijon fjalën dhe raportimin e tij zoti Çela. Ky është fokusuar sidomos në drejtim të zbatimit të hartës së gjyqësore, në mbledhjen e dhënien informacionit të nevojshëm nga prokuroritë e dyksionit përgjithshëm me qëllim vlerësimin e punës së prokurorëve dhe drejtuesve. Megjithatë, shmojmë se zgjidhja optimale dhe përfundimtare për këtë proces do të jetë përfshija në sistemin e menaxhimit të çështjeve edhe kërkesave për informacion statistikor lidhur me procesin e vlerësimit. Në këto kushte do të jetë i nevojshëm vijimi i bashkëpunimit me Këshillin e Lartë Prokurorisë edhe në nivel teknik për gjatë fazës së hartimit dhe zbatimit të këtij sistemi. Ndërkohë vlerësojmë pozitivisht qasjen e Këshillit të Lartë Prokurorisë në kuadrin e procesit të vlerësimit të përfundimtarisë së drejtuesve, duke kërkuar mendimin e prokurorit përgjithshëm për disa aspekte të rëndësishme të punës së tyre. Për të sa më sipër do të vlerësojmë si efektiv edhe në shërbim të punës së të dy institucioneve konsultimin paraprak nga ana e Këshillit të Lartë Prokurorisë në nxjerrjen e akteve normative të cilat ndikojnë ose ndëlidhen me çështjen në fushën e përgjegjësisë së prokurorit të përgjithshëm. Bashkëpunimi e koordinimi ndërmjet prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm dhe prokurorisë posaçme për gjatë vitit 2023 ka vijuar në zbatim të ligjit dhe të aktit koordinimi ndërinstitucional të 15 vjetorit të vitit 2020, të lidhur të mes prokurorisë të përgjithshme dhe prokurorisë posaçme, në organizim takime në nivel qendror dhe në kuadër të veprimtarisë procedurale në nivel vendor. Në pikpamje statistikore, vetëm gjatë vitit 2023 janë 44 procedime penale transferuara nga prokuroritë jurisdiksionit përgjithshëm drejt prokurorisë posaçme, 32% e tyre kanë qenë çështje që lidhen me korrupsionin. Sa i përket bashkëpunimit me inspektorin e lartë drejtësisë, bazuar në kuadrin ligjor dhe në përputhje me angazhimet e ndërmarra me marrëveshjen e bashkëpunimit të lidhur në vitin 2021 për kryerjen e inspektimeve institucionale tematike dhe për shkelje individuale të magistratëve prokurorëve në prokuroritë në jurisdiksion përgjithshëm, prokurori i përgjithshëm gjatë vitit 2023 ka propozuar dy inspektime tematike. Ndërkohë po ndiqen me vëmendje si koordinimi në kuadër të inspektimeve dhe kërkesave të tjera institucionale të inspektorit të lartë drejtësisë, ashtu dhe gjetjet e raporteve të inspektimit. Sa i përket shkeljeve individuale të konstatuara, për një magistrat gjyqtar pranë gjykatave të jurisdiksionit përgjithshëm ishte dërguar kërkesë për iniciim të procesit hetimit të inspektimit inspektorit të lartë të drejtësisë dhe ishte dërguar për vlerësim inspektorit të lartë drejtësisë ankesa njështetasi nda një magistrat i prokuror pranë gjykatave të jurisdiksionit përgjithshëm. Nga ana jonë, bashkëpunimi me inspektorin e lartë të drejtësisë vlerësohet si thelbësor në mbarvajtjen e punës në sistemin e drejtësisë, ndaj e shohim me prioritet përmirësimin e ndërveprimit institucional në mënyrë që inspektimet i shërbejnë rritjes së cilësisë së punës në sistemin e prokurorisë. Në kuadrin e bashkëpunimit ndërinstitucional referuar në informacionin e Komisionit Policisë Gjyqësore për gjatë vitit 2023, në zbatim të kompetencave ligjore për përgjegjësinë disiplinore të oficerëve të policisë gjyqësore, komisioni mbi bazën e kërkesave të subjekteve të parashikuara nga anëri 35 i ligjit nr. 25 të vitit 2019 për organizimin dhe funksionimin e policisë gjyqësore,
ka vendosur fillimin e procedimit disiplinor ndaj 7 oficerëve të policisë gjyqësore dhe ka pasur në shqyrtim gjatë këtij viti 2 procedime disiplinore të mbartura nga viti 2022. Nga këta 6 oficerë të policisë gjyqësore të proceduar disiplinarisht i përkasin shërbimet të policisë gjyqësore të policisë së shtetit, kurse 3 oficerë të policisë gjyqësore të proceduar disiplinarisht i përkasin seksioneve të prokurorisë. Gjatë kësaj periudhe, komisioni ka përfunduar shqyrtimin e procedimit disiplinor për 4 raste, lidhur me 5 procedime disiplinore të regjistruar gjatë vitit 2023 vijon shqyrtimi tyre. Në zbatim të nenit 29.2 të ligjit nr. 25 të vitit 2019 dhe procedurave që parashikohen në rregulloren për sistemin e vlerësimit të rezultateve të punës dhe integritetit të oficerëve të policisë gjyqësore, mbi bazën e vlerësimeve me pikë dërguar nga drejtuesit e prokurorive, komisioni ka kryer vlerësimin e oficerëve të policisë gjyqësore për vitin 2022 për 127 oficerë. Referuar vlerësimeve të drejtuesve të prokurorive shkallës parë, komisioni klasifikoi në kategori shumë mirë 75 vlerësime, mirë 44 vlerësime, mjaftueshëm 7 vlerësime dhe i paaftë 1 vlerësime. Nga shqyrtimet e analizimit të vlerësimeve të performancës së oficerëve të policisë gjyqësore të dërguara nga drejtuesit e prokurorive të shkallës parë, evidentohet se ky proces nuk ka marrë vlerësimin e duhur nga të gjithë drejtuesit e prokurorive si një proces i detyrueshëm i cili ka për qëllim të evidentojë aftësinë, efikasitetin, kualifikimin dhe integritetin e oficerëve të policisë gjyqësore. Duke qenë se vlerësimi i oficerëve të policisë gjyqësore është një element i rëndësishëm që ndikon në ecurinë e karrierës së tyre, por edhe në performancën e punës të rësisë të prokurorive, komisioni bëri ndryshime në rregulloren për vlerësimin e oficerëve të policisë gjyqësore, duke parashikuar mekanizma parandalues të vlerësimeve të pambështetura objektivisht në treguesit real të aktivitetit të policisë gjyqësore nga ana e drejtuesve. Nderuar zotë kryetar, ky është pak a shumë ishte një përmbledhje e raportit që ne ju kemi dërguar juve para praktikisht. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit zotë Çena. Informacioni është gjatë impresivë dhe gjitha tatë janë një ode më parë. Në gjitha që ne më qilit për në rojnë në jetë më përgërë e përgjishme dhe strukturën të përgjishme përgjishme për si përgjërën të republikës për nga kesën e madhe që kanë kaluar për kja dikë të një izgjete. Ne se bashku me ju të të jemi të përgjuruar nga nesër pjese e analizat e vjetorin të gjitha në të mundirë të përgjërën të republikës dhe në përgjërën nga pirit dhe të të përsaqme, që për të analizohet në mënyrë të detajuar gjithë vëndarie dhe gjithë do përgërërie në rangë Republikë. Raporti juaj sotëm është finalizim dhe i raportit vjetor që shqiri dhe të përgjit të përgjërës për të në pozitori të aftëve në të Shqipëris, ku në mënyrë të të mbedur të të jetë të pasë qyre gjendis sistemi të përgjërës në Shqipëri dhe të staj e më takon të mua dhe ju dhe zëndit të dumatit të të trafë të të para në kundenit të Shqipëris. Në të momentu një atë fjallë në antarët të shqinë nga të prokurorisë, dhe të dojnë të tjetë dhe të të gjithu e të zëndë baza në të tarë i shqinë të të dojnë. Në të dojnë të gjithë me të ndërë të shumë në tonë, që i së në prokurorisë të një që është shumë e nëzishme të të sot po hatonë të politikë dhe pas grafi të ndërë. Si në gjëllë i duaj në hëgjime e kontributive në sot? Nëse ju jeni pjesë në të punë sa të lëmësën, i jeni të kamë në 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 kontestin e zhvillimeve aktuale, sa i përket temës që ju kemi dëgjuar pjesërisht edhe raportimin e zotit Elsen Çela në KLP dhe ky është momenti pyetje përgjigjeve, ndërsa në këtë moment do të ndjekim një konferencë për mediat të kryetarit të Partisë së Lirisë zotit Ilir Meta. Me përfaqësimin politik të gjeneratave të ndryshme, gjeografik, të besimeve të ndryshme e kështu me radhë. Nuk do të ketë më kryetar në vlerësimin tim, sepse këtë do ta caktojë da vendos konventa. Por në vlerësimin tim do të ketë president, i cili do të jetë lider i partisë. Dhe unë sigurisht do kandidoj për president në konvent. Dhe njëkohësisht ftoj cilin do apo cilën do tjetër kolega apo kolege të kandidoj për këtë funksion apo për këtë detyrë të re do ta vlerësoj unë. Kjo parti do të ketë vetëm një zëvendës president
nuk do të ketë as 4, as 5, as 15, vetëm 1. Dhe në vlerësimin tim, prandaj jam këtu, do të jetë zëvendës presidente. Dhe kandidatja e kandidatit për president e vetëmja kandidate e kandidatit për president është Erisa Xhixho, që e njohin të gjithë të rinjtë dhe të rejat, edhe që kemi një problem se din akoma se kjo është kryetarja e LRI-s, edhe pse nuk është më 17 vjeç, si që ishte një Petronin se kur u themelua Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe sot është nën e mrekullueshme me dy fëmijë, që përveç angazhimeve politike që është e papërtuar, si që shikoni ju, kudo, në kuvend, brënda, jashtë vendit e tjerë, ajo bën edhe shumë detyra që nuk i bën Tedi, për shembull, sepse i bën e shoqja e Tedit. E falenderoj Erisën për gjithë angazhimin e drejtanishëm në këto 20 vite, dhe besoj shumë se ajo do të vazhdoj të shkëlqej me gjithat cilësitë e mrekullueshme që ka, të integritetit politik edhe njerëzor, dhe me vizionin e saj, gjithashtu edhe me kulturën e saj, edhe me qytetarinë e saj. Edhe nuk është nga skrapari, që ta dini. Se dikur ka pasur keq kuptim kjo me një shofer taksist, i cili ishte nga skrapari. Mori taksi se ku do shkonte, e kishte para i në televizor, a ishte nga skrapari, edhe i thot kësaj, bravo, ti gosa jon në nderove, se ti qenë këta mam nga Baska. Baska janë zami mirë më gjithon në Baskë. Kjo është kretë angeli, thot, po jo thonë, si jam nga skrapari, nga Gjiro Kastra. Bravo, dy herat e rej, thot aji. Kështu që për krajnalizmin, temi të qartë, se më thot njeri që Erisa është kandidate, sepse është më rëgjin nga Baska. Jo, Erisa është Gjiro Kastrite. Edhe unë i dua shumë ato që janë krenar për prindrit, po sidomos për gjyshrit e tyre, dhe ka pas i gjysht mrekullueshëm, Thoma Xhixhon, që ka lënë gjurmë për gjithë ata që e njohin në fushën e ushtrisë, edhe në fushën e pedagogjisë të mbrojtjes. Kështu që partia do të ketë një president në vlerësimin tim, unë jam kandidat president, më pres çdo kandidatur tjetër, do të respektojmë maksimalisht, çdo gjë do të transparente, mediat ju do jeni të gjithë ftuar atje, dhe do të ketë një kandidat, Ilir Meta, pak ka vetëm një kandidat, Erisa Xhixhon. Vazhdojmë. I vetëmi kandidat për sekretari përgjithshëm, i cili do të marrë gjithë kompetencat që ka dhënë statuti deri tani, i cili do të jetë edhe më i qartë për të ardhmen, është korçar koloniari Tedi Blushi. E theksoj korçar koloniar, sepse i ka të dyja, origjinën e ka nga Blushi dhe kam çuar unë, jam krenar që kam çuar në Blush për të parë, edhe atje buron lumi o sumit, buron në Blush, do të çoj edhe babajnë e ti Gaqon, ka i babat mrekullueshëm, më ka rënë kjo detyre vështirë, që ti nxis të gjithë të shkojnë në vendlindjet e tyre, do ta bëj këtë gjë, si që këdhe me shumë dashuri në qepanin tim të mrekullueshëm. Do eftoj ditë edhe ju në qepan atje, ti shikoni ato shtëpit e gjyshit tim që do bëjnë nga e para, se dy herë ja do që i Greku ati, po tani kanë ngelur pa u mirë mbajtur edhe do t'i bëjmë nga e para. Dhe Tedi Blushi do t'jetë sekretari i përgjithshëm i Partisë Lirisë, për arsye se vjen nga një tredh kolonj Korç, gjithashtu që ka qenë baza e rilindjes sonë kombëtare. Edhe ky është rilindja si vërtet, nuk është nga këta. Nuk është nga këta karagjozët që kanë vetëm një plan
shpërbërjen dhe shpopullimin e Shqipërisë. Ja, Tedi Blushi e ka për 4 milion shqiptar plus. E do luftoj për këtë gjë në 20 vitet që vinë. Po flas pak më gjërë për antarë simpatizantët e Partisë Lirisë për Tedin, se Erisin ata e njojnë më mirë se sa unë. Shpresoj kandidati apo kandidatja për president ketë një kandidat apo kandidatja më të mirë se Erisa, unë sarita do të në mendin time të gjeja një figurë më të kompletuar përfaqësuese. Po flas pak për Tedin. Sepse për fat keq ka në njërë xhelozira kur vin figura të reja në një parti. Edhe kështu që edhe Tedi ka shkaktuar sa shqetësime. Sepse nga që ky bën opozitë vërtet, edhe kërcen mbi ata policët si vojë kushi mbi tank, që duan të pengojnë këshillin të kërkojë llogari Lali Pezës, gjoniu, edhe kem dëgjuar shumë teori edhe këtu në këtë seli, që Tedi kryen veprimtari armiqësore kundër Ilir Metës. Në fakt, ata që flasin ndaj Tedit, ata e kanë me Ilir Metën, por nuk dalin dot publikisht, do dalin ata se kanë halle dhe hallet pa tjetër që të çojnë në drejtë nxjerrjes së vërtet të fytyrës, cili ndo, dhe hallet po shtrëngohen sepse Partia e Lirisë po rritet, sepse rrjetet sociale po shpërthejnë në përkrajet Partisë Lirisë dhe të kryetarit të saj, por këta nuk e kanë me Tedin, po e kanë me Metën, sepse duan që Partia e Lirisë të jetë një vegël e shtetit të kapur nga Tirana, i cili ka investuar për të krijuar në këtë parti fraksionin Duman Dvoran Adrian, të cilin e mirëpres në pallatin e kongreseve, si që mirëpres çdo fraksion tjetër, sepse ne jemi parti demokratike dhe ne e kemi me prova, nuk e kemi me fjalë të gjë. Tani, Hitleri thoshte, kur të shkoj në Moskë, Stalinin do të varë të dytin, thoshte. Të parin do të varë atë gazetarin e Radio Moskës, i cili lexonte komunikatat e Stalinit dhe të ushtrisë kuqe dhe frymëzonte popullin për të qëndruar, për të fituar, siç ndodhi. Dhe thoshte Stalinin do ta vrasë të dytin. Të pari thot do vrasë atë thot. Tani pse duan na vrasin këta Tedin? Sepse nuk bëjnë dot opozit, siç bën Tedi. Se Tedi as ka firmosur për lobime, se s'ka pasur mundësi ndoshta dhe ky mund të kishte firmosur, po s'ka firmosur. Tedi as ka qenë ministër, as ka bërë në një tender. Dhe Tedi është njëri që jep fjallën edhe shkon dhe i fund. A bën Tedi gabime? Pa tjetër, me atë ritëm që punoj unë, sa do perfekt jesh, po Tedi mëson dhe mi gjitha është shumë i qartë dhe orientuar drejt dhe është patriot. Dhe Ilir Meta ka nevoj për patriot, jo për qimkaxhinj dhe qimkaxhesha, për njerëz me karakter, për njerëz me dinjitet. Pra, kushdo që ka një kandidat më të mirë se sa Tedi, për sekretari përgjithshëm ta paraqesi, kandidati apo kandidatja për president. Natyrisht, do të ketë pasaj sekretar si pas çështje të caktuar, pra me përgjegjësi të caktuara. Sepse unë jam partizan i organizimit perfekt, me data, me afate, me objektiva, çdo ditë. Kisha e miku ndikur që u vra për arsye gjeopolitike, Zoran Gjingjit që e ai. E takoa për të parë në Afin, edhe më bëri një ndertë madhë se liroj mira kësovarë që mbashnë akoma në burgja atje, edhe unë i bëra një ndertë tjetër. Mi për nuk flisë e anglisht e i herë në parë, flisë pak anglisht. E takoj mas 6 muajsh atë, a i flisë anglisht, shumë mirë, i thëmë, që ka ndodhur?
Unë tha atje ku fletha, kam vënë të dhënë vetë, kam vënë tha të përmirësohen vazhdimisht. Edhe çdo ditë bëj diçka. Tani jam vënë anglishtes, ai ishte gjermanishtes, do të kishte studiuar. Jam vënë anglishtes, pastaj diçka tjetër. Unë aty ku fle, kam vënë forcë parë, forcë pa parë. Këtë gjë e di mirë edhe ky, e di mirë edhe Erisa, se ka qenë pjesë e projektit tonë, kërë kemi thënë këtë gjithë, dhe sot, po të mos ishin djegur mandatet, mos keni asit të ishim që do të ishin forcë e parë, forcë e paparë. Me atë ritëm, me atë trend, me atë leadership të qartë që kishte kjo forcë politike. Kjo ka fatin gjithashtu që s'ka qenë deputete dhe nuk ka lënë mandat. Si mund të akshe lënë dhe kjo? Dhe di shumë mirë kjo tani se çdo thot të lësh mandatin. Kështu që falenderoj Erisën dhe Tedin që pranuan të jenë kandidatët e mi për në konventën historike të 27 prillit. Ftoj cilëndo kolegë që ka një alternativë tjetër veç 5 prioriteteve apo që ka një platformë tjetër për organizimin më të mirë të kësaj forcë politike të vinë konvent, do dëgjohet dhe do të respektohet maksimalisht. Atëherë fillojmë nga pyetjet. Marsi Koreshi nga Syri Televizion, kam dy pyetje e para për riorganizimin. Po kandidimin e zonjës Monika Kurimadhi do ta pranonit si presidente apo dhe zëvendës presidente duke qenë se është tani do të kemi votime të statutit si procedurë, sepse këtu nuk bëhet fjalë për individ saktuar, bëhet fjalë për një fenomen. Ne nepotizmi kemi problem serioz, sepse kemi në shumë nivele dhe kemi shumë raste në komitetin drejtues kombëtar që janë lidhje shumë e afërt, s'dua të përmend raste të tjera. E kemi problem madh në nivel vendor. Dhe ajo që na ndodhi ne në Lezhë ishte një gjë e rëndë. Për këtë ka përgjegjësi Viktori, pa ishë mësuar të mbaj përgjegjësi, që do mbaj edhe këtë përgjegjësi. Sepse u vu dhe para në listën tonë një zonjë nderuar dhe është vërtet e nderuar. Por ai që ishte sekretar atje që kishte lënë Viktori,